zonja dhe zotëri deputet, grupi parlamentar i Partisë Socialiste ka dorëzuar një ligj me të cilin kërkon shfuqizimin e ligjit numër 9599 datë 3/4/2006 për shpallën e moratorimit për mjetet motorike lundruese të Republikës së Shqipërisë i ndryshuar me iniciativë të kryetarit të grupit. Duke shprehur respektin tim më të madh për nismën ligjvendëse të deputetëve të Partisë Socialiste, e cila dëshmon qëndrimin e tyre lojal ndaj parlamentit dhe i këtij institucioni, më duhet gjithashtu të theksoj vënja në lëvizje e industrisë së skafëve do të ishte një rikësim i fuqishëm i flukseve të trafiqeve kriminale drejt bregut tjetër të Adriatikut. Do të ishte një damkosje tjetër e pamerituar për Vlorën, për të cilin po diskutohet ta shpallnin qytetin më të bukur të Mesdheu, gjirin më të bukur të Mesdheu. Po, dhe tani ta bëjmë skafo qytetin. Kjo nuk mund të ndodhi. Do të ishte e papajtueshme për zotimet e Shqipërisë për luftën me zero tolerancë ndaj krimit të organizuar. Korat e skafo rubriks kanë morë fund. Ndaj dhe me duhet të shpreh keqardhjen që kjo nismë nuk mund të pranohet nga ne. Majoranca është e vendosur të mbaj moratorium. Unë e kuptoj që rëndom përdoret argumenti se po na dëmton turizmin. Mos zotri, unë nuk duhet t'i lidh skafet me turizmin, po t'jetë për kështu, në periudhën e ndalimit skafeve turizmi u rrit me 10-12 herë. Prandaj të mos përdorim argumenta që nuk qëndrojnë. Turizmi në periudhën e moratoriumit të skafeve u rrit me 12 herë. Dhe më e madhja se nuk kemi më viktima në varin gjigant që bë Otrantoja për vitet tëra. Fmi, gra, të ri, bura, me qindra e qindra u mbytëm. Duhet ta fshim nga memoria ne. Këtë problemin e skafizmit.